ka dhe mekanizma të tjera apo jo, sikur janë testet. Tani informacioni është i plot, përvoja është e plot, lëvizjet mund të jenë të lira me mbrojtje, me maska, me vaksina, me të gjitha. Ata dje dolën në shesh pa maska, që bëjnë luftë për maskën dhe për mbylljen. Të gjithë e bën jashtë të gjitha rregullave. Pra kjo është thjesht një masë politike për të eliminuar të drejtën e qytetarëve, të drejtën kushtetuese për të ardhur për të votuar në vendin e vet dhe le të votojnë për këtë duan. Pra kjo është një komision teknik i përbër nga një komision monoparti, nuk ka një shërbim polivalent atje të mjekëve profesionistë të fushave të ndryshme, të forcave të ndryshme e të tjera. Dhe ato që ishin atë komision, një emane bën deputete, e ngritën përgjegjësi, këta e ngrenë andej që të binden urdhrave të qeverisjes shqiptare, të cilën komision e kanë përdorur nga dita e parë dhe deri në fund vetëm për fushat elektorale, sepse fushata elektorale nga PS-ja ka filluar që nga Tërmeti, që qojnë qelsat e dy shtëpive, që bën një reklam, që reklamoi që mori 1 miliardë ca para dhe këtej suzidh dhe tani thot po i zgjidhun. Këte alarma për vaksinimin thot vetëm unë shkoj e i marr, i bie. Ajo është një detyrë e shtetit që vinë vaksinat, nuk është se ka dhënë një rendiment. Po, është përdorur, ka qenë pyetja që është ngritur për gjatë fushatës në fakt, është përdorur procesi i vaksinimit politikisht për bërë fushatë? Këte pra, ai politikisht është kjo që thot shkoj, i lyp, i bie unë. Ato fondet janë dhënë nga OBSH-ja, edhe vendimi i fundit jo organizatës botërore shëndetësisë dhe i zonjës van der Leyen tha që do të fillojnë vaksinimi nga maj deri në gusht. Pfizer-i me shumë të mëdha dhe me një program të caktuar 500.000 në fillim dhe pas ndërprerje, pra tregoj që jo ai presioni që u bën të qytetarëve Edi Rama që po hika unë s'keni vaksinë, po hika unë s'keni pallate, po hika unë s'keni oksigjen, vetëm ky është. Këto janë programe që Europa po i shpjegon që në këtë periudhë do të ketë një zhvillim dhe populli shqiptar e ka të sigurt sepse këto janë vaksina për popullin, nuk janë për qeverinë, të cilët ai bën sa Edira, një herë merrte artist, sa artisti dënon dhe u çon minat atje kemi një ke teatri, ca artist i nderon dhe i qon në radhë për vaksina atje, sa i qon të kinezja ta këtu. Pra bën një diferencim në shëndetin e njerëzve që nuk kanë ndodhur në botë dhe në jetën e shqiptarëve, të ketë një kryeministër që trajtoj me dy standarde jetën e smurve. Para Zotit dhe para shëndetit,